Zotin ndodhi, falje sproga, por dje me Saroni, i ka ndodhur Klodian Rashës, par dje Jonada Avdijës, par dje Pal Trashajt. Kjo shoqëri nuk t'i kthej në statistikë. Shoqëri duhet të reagoj. Problemi është sistemi gangrove. Sistemi gangrove që një pushtet atyre që janë në bashkëpunim me bandat. Vini re, çfarë ndodhi shkru ku një familje guxoi e denoncoi më shpejt arriti lajmi dhe bandat se sa të familja dhe në polici. E, çfarë ndodhi me familjen Proga? Pa u mbuluar në familje, shkojnë të manipulojnë gjenën. Kjo është e pafaqshme. Kjo, sot, dje par dje i ka ndodhë të tjerve. Po nesër, pas nesër, pas nesër, mund t'i ndodhë se cilit prej nesh. Kjo e ka këtë Shqiprin, në një vënd të pasigurt, në një vënd, ku të gjithë duan t'ikin nga sytë këtë. Ndaj kjo duhet ndryshoj, me bashkim, me reagim, duke mos e lënë, në me. Dy lajme të mira ka për këtë ngjarje. Nga reagimi i juaj e para, versioni parë, ku Fekli e një pretendonte se ishte një pianec që kishtë vdekë rasësisht, u të roqë dhe po del e vërteta. Fakti dytë, prokuroria qështjes u të roqë, është kohë drejtësi dhe ne nuk duhet alë. Vlezër motra, është e let të falim një fëmi që ka frik nga rësira, po është e pa falqme për një kom të fal ata tritur që ka frik nga drita. Drita është të guxojmë, drita është të bëjmë jetën, drita është të përbahemi për jetët tona, familjet tona, të mos e lëmë familje Proga vetëm. Ndaj bashk ta qojmë deri në fund, se nuk është problem vetëm i Eglit, po është i pre të gjithë bashk. Unë kam një mesazh për këto këtu. A ne e dim ku ishte krau. Po ne e dim dhe se kush është mendja. Po i them që ju nuk do të shpëtoni. Ju nuk do të shpëtoni të mirë. Ju mendoni se do shpëtoni. Ju do të shpëtoni spakut ndoshta. Ju do të fshjeni gjykatës ndoshta. Do të shpëtoni ndoshta. Do të fshjeni Brukselit. Ndoshta do blini dhe Washingtonin. Po nuk do të shpëtoni, se nuk do të shpëtoni popullit. Këj popull do t'ju marrë në zvarr, sepse ne dim kush është mendja. Ata kriminel, ata janë dorë për mendjen. Popull do të bëjnë deri në qindarën e fundit dhe pi. Po unë po i them këtu, që të gjithve, që nuk ka borç pa larë, e hak pa marë, në këtë vend, këtu do të paguat të gjitha, dhe jo vetëm gjaku, i kësaj familje, që sot jemi mbledhur këtu, po këtu do të paguen, edhe ata që unë basi mbledhur në spital, edhe atyre që është rëmbuje plona, edhe atyre që ka ma shpi, edhe atyre që ka nërë gazë në tjeles, në shpi me fëmi, këtu të paguen të gjitha. Dhe këj bosh do të lëtë një,
Ju të mirë mos fëtë, mos mendoni se do shfëtoni. Nuk do shfëtoni asnjëherë. Deri në ditën e fundit, do të paguani dhe ju aty lartë, do të paguani. Ju do bëni procesionin e turpit. Ju do të luteni që të dënojni me burg. Nuk do të dënojni me burg, jo vetëm me burg. Ju të mirë, do të bëni procesionin e turpit. Do të esni këtu në bulevard. Si do t'ju pushtin nga të dyja krahët. E të gjithë ata që kanë vuajtur në spitalet tuaja, kanë derdhur gjaku nga policia juaj, që kanë ju shmarë përra, që u shmarë në armja, që janë detyruar familjet, fëmijët të ikin nga vendi, ata do të hedhin vetëm një gurë në mbi ju. Dhe më besoni, mali gurëve do të kalojnë e kurë në partë që parat e drogës ka dërtuar në këtë vend. Dhe do të vinë shpejt, më besoni do paguani shpejt, të gjithë të korruptuar.